Të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur në emisionin Pa Rrotlla që si zakonisht transmetohet përmes valve të Radio Televizionit Kosovës çdo të martë ora 22:00 dhe me ritransmetim çdo të mërkur në mesin e ditës. Jemi në një moment historik ku është duke u diskutuar më shumti rreth luftës, rreth veteranëve, rreth dëshmorëve, rreth gjykatës speciale e cila shumë shpejt pritet të krijohet, por jemi në një oqean të thashethemeve, të matrapazllëqeve, të atyre që në të shumtën e rasteve janë duke folur për ngjarje, për histori të cilat as nuk I njohin dhe as që kanë kaluar për to, as që kanë qenë aktor të drejt për drejt të këtyre ngjarjeve. Unë sonte kam nderin që kam ftuar një mysafir shumë të veçantë me cilin kemi biseduar ndoshta me vite që ta zhvillojmë këtë emision. Ai ka heshtur për 16 vjet, nuk ka dashur me dhënë intervistë, por sonte ka ndrru mendjen, ka ardhur në studio. Është njëri prej bashkëluftëtarëve të parë të komandantit Adem Jashari, njeriu I cili është plagosur në betejën e parë të Adem Jasharit në Prekaz në vitin 1991 me 30 dhjetor. Baci Vesel, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjeta. Ju keni vendos me fol para se me fillu emisionin, the po flas për shkak të dëshmorëve, të fëmijëve. Pse keni vendos me fol me kaq vonesë? Me lajën faleminderit për ftesën. Jo mi vendos që të dali hënë, se I takoj asaj shtresë. Jam si invalid I parë, I luftës. Jam krahi tyne, edhe ta s'tja bëj një argatë, si shumë kush s'o ka javë banët. Fëmijëve të dëshmorëve, fëmijët të vrane, aty në që dhanë gjakon edhe sot për këtë ditë, që jemi sot. Ashtë të vendosa, sa dhe pak, që pajtoja të zemra aty në, si rrallë kush, si I kanë haru, që 16 vjetë pas me I pabohën. Mirë, do folëm me radhë pak. Ju jeni, do me thonë, keni qenë I kyqur në lëvizjen të themi anti-Jugoslave, anti-Beograd, qysh herët në demonstratat e vitit 1981, pastaj në luftë të 90-ën. A filloj me betejën e parë në Prekaz, shumë pak nifet në opinion se ju jeni plagos pikërisht në Prekaz, edhe më falë në parantezë para se t'jepni përgjigjen në një intervistë që kemi zhvillu, në një intervistë ekskluzive me Rifat Jasharin, mbas transmetimit të emisionit, Baci Rifat ka thonë që më ka ngel pikë në zemër që kam harru me e përmend Vesel Selimin, I cili është plagos. Qysh ka rrjedh ngjarja për cilën po folëm? Po, më lajnë, ato ngjarje që vitet të 10 jem dëshmitar si edhe vetë. Me protestet e fundit, balë për balë si pejta e me edhe mos ta hyjt Adem Jashari, si ka qenë si e tregoj edhe vetën, edhe familja tina. Me 30 në të njëtën ashtu, qysh ka ndohë, qysh Serbia që e mora ata ku jemi me Miloshin. Ja dënëm një mëngjes e haune, kisha me shku për një intervistë. Syrin e kisha në spital. Edhe kur kom dalë në kodët të asajef që kom një krizbet. Atër e kemi ditë, se I na kondyeni, që vitet të 10, I na kondyeni si familja Jashari ka vendosë. Ti I sa beteje. Edhe që shi hyni. I na këthy e morën vesi të Jashartë edhe I na këthy këna morë armet. Jo një rastisht të më qëllaj me kërë, tha, edhe në dëdve, edhe këna vazhdo rrugën. Këna hinë për palacë. Ademi si Ademi dhe si familja tina, në 5 mëngjesi I ka pas rëthimin, e kanë përqa, ata, rëthimin, është I vranë një, të agostja 2-3, me vlazën. Ademi, Homza dhe I Fati e kanë qarë rëthimin edhe I kanë
dështuat atë policisë Skënderajt. Po, ka 11 ditës, gjysë 12 kanë arë forcët Pej, Prishtinë, Mitrovic, edhe ka plu këtë për kozin të ja. Po na ishëm nëna dhe ishëm drejtën të Ademit të shkojmë. Se në vitet me lejtat të nitin, e ke pas bojë i pregaditje si fshatat Dënicës. Atër nuk thonë në qekri, po e kemë thonë për vetë mbrojtje. Në kohën e një grupë e kom pas në vitin të 90, e kom pas pregadet me orë, me që ato shka i kishëm, pa lije, me lije, kush i kish, 33 në konën, pregadet që për dashka mi da diku në brojtje, ose për vetë vetën. Po a ditë në ndodhe, ja që në ndodhe, i lejmë, akon shka mujta mi lejmë, me vetë i 4 janë, në kërë dhe hënë më ato edhe për mihin prekazë. Dashmur është edhe se dirika që ishme një. Këna hy palacit, këna departu, po në ka hetu forcat sërbe. Në bas të helikopterit, në vërsullën me të mulla helikopteri, ato, do pjesë të mënu me më shmongë, më shku në dejten të Ademit. Këna hy në halë të Kodalive, ju më takunën me 4 shokë, në zymër mehen, veti 4 unë i 5, ju bashkan gjitë aty në që ishin më armë. Edhe këna bo helikopteri në vërsull, po këna bo të kalujmë një pjesë, një are, masi nuk ka largu helikopteri. Kura largu helikopteri, aja zhur me helikopteri, dhe këtë në kishë pasar autoblinda për 100 metra pranë, 200 metra si ka pasë. Me largimin e helikopterit, na këna tentu të kalujmë atë bishtë asajare, po këna do në pritë. Edhe më nësë këna ditë askaja, mojnë mas, ashkuj mas. Zhagas që më nëshëm kalu. E ka rëkë, një djarë të i rëkë në dorë. Mu ka rëkë snajperë, krahën, edhe 2 nëvlët. Më njëri për jetë 2 minuta mu mrapa shove. Se më pjoga, ka gjaj fort, edhe ashtu po. Kërë pasi shok të më kalu në atërë, edhe ashtë veti, vrasë, ashtë kome dhe apet. Kalu për atë 10 metra, se rashtu shok të poshtë atje, në të arproni. Merdhen shokët, më afru në atë, i kom hjek armët, i kom në pranë tyne. E kom orto, ata thënë, ma zgjedhën shalë më nunë më asi, thashtë janë tashtë, unë tashtë dhe të jashkeli në drejtim, ka më një dikastë të në gjakdera, sonar kemi dajnë. Kom dalë, në kohë drapet të me avet atje në valë tyne, gjuj kja pet ke pjesë asin në kja gaj. Me snajper, po atje rëthimi shkanë bërë, të me avet komplet, shkanë bërë rëthimi komisarisë. Hina në daqë, i afrova njën dhe të dyrë pak të sa ka të ndërë, todës bërë, shinë konja 7-8 vetë më rëna. Po më vje kesh, po të ashta i realitet ako më dërë. Ta është vishme së të më qitin për i të ashtë bërë dhe ka të jamaj. Vishme ka kap dorën, të smut, të putë ishë kjo. Ta është që mësë më këputë dorën, më ka qitë dhe të dyrë, tha që të përpjetë. Ta është ojmë njësë. Kom shkel për bjetë për përkas të i për atje. Kër kom dalë jashtë lagjës, dhe është arat të shtetit, është isha pa i trupu ato vishë me dalë dikon, së kisha kanë, pa të thërë, mos e më thashtë që të përpjetë ma boni me dora i jaroni. Si kom kalu në nga të një për i gjitë garët, ata apë të blinda ishë në gashë nga atje në këjtë të më pritë. Nësë më të ndurë, një dore që ose, një gjithë mund krahë djatë në kërë rëkë njëse dhime. Vishtë një dore, s'kisha. Edhe më ka nërë për afer, në dokumentet. Njënë më dha i shpullë, se të s'ka bjavë qitë të juve, pak me kondak. Tha ju, tha, ku e këni qitë të zinë me liftu me një. A orë këjësu e tha, dhe të njëftimin. I dhe ashtë në të.
U largu një 2 metra për të me, sa atyne kreta këshin marë si edhe lisa të marit ju këshin bëha Adem Jashar. Se për frike këta, ta se kanë pas frike këta. Kër për thëtë atyne, nga dhe se në këne rejnë të ty, se su kryja Adem Jashari. Aty e këshurin mirë thëtë se qajo. Se bajt me menim se asi. Ja për këtheja peta i tha, stosht këtë, detë njëftimin në gjuhën e vetë, e këtë që kjo është komunë e Skenderajt, nëse Sërbi që kanë të ata. Dhe më thonë ata të pas kanë nalë ty për Adem Jasharin, ty menu që e ke qarë rëthimin, a? Ata që më këshin gjuhë. Po. Ata më këshin pas gjuhë për Adem Jasharin. Ja ata atje, se jo kjo këtu, këta Dhe si me radio lidhje i kanë thonë që më s'pe qanë rëthimin. Po, ja, se prete se që ato e keni, se bastarë, më pa dinë që qëshin e kontra më tëstë, edhe me një atyre si tonë ju kanë do, ku kanë bëha Adem Jashar, se ka dho vetën, Adem e ka kazu vetën. Ma shkotë, më kanë qitë komë, me avisja dhe të shkolla në altë, para të blinde, kanë shti një bizgaverë, edhe për Mitrovic, kanë qunë spital. Ta është, mbi jemni, nuk kujtuat se është pak kesh për mu se të arruan sanat një bajram. Mitrovic ka punu në një spital, a i edhe në Skënderaj ka punu, ta është punu në Prishtinë. Bajram Koci, di Shagjon. Po Bajram Koci mjek ashtë. Mjek. Po. Bajram Koci i shkon kryetistare. Me 2 motra. Po mirë, mu më shtetë në policia. Në bërë policisë i shkon, apo do shtarak, apo do në policiore, apo do. Kjo të shkon spitali. Pra në shtimun në mërgjenta, do, s'ka mujtë Hoxha Bajram, mi ka hekë robët, mi ka vjetë për gjangë, me në shukë në spatis. Një qeve me kanë gjuhë në dinë, shvetë për Prishtinë. Beri në të kujtuat edhe vozici ka e në shkun në shtreja dikun. A mjek i vozicit, a vozici mjekit ja ka bo, tha ashka komi i këtha këtë jaronin besonde. Dhe se isha në qatë gjeni. Sa bo ashtë në to 5 minuta, dhe i tha që në dhe zë në alarmin, policia më ropa me kërë. E nori kanë të të gjomi, kanë të shka mërte, shka shfarti, tha, por ne kemë rastin. Tha i rastin e keni, tha, pa dëni me nashtin në rume në mjë, tha se ne kemë, tha, gomët vedës. Edhe dhe thot qunë spitala, po? Po. Sa nejtë në spital? Këna nejtë në 26. Ma spitali që ndodhi? Ma spitali ka ndodhë se Serbi shkoj drejtu i aeroportit, maksilifaciale, 26 ditë këmejt me roje, atu në 26 ditë, afër një skuadër policisë kanë morë rrugën për meje. Si... Ty të rujtë? Po, ty rujtë, aty i kumë një të nervozun, se të ishë shkajim të rrugit, kris mund, nej në atesh me në të nejnë spital, zhuën piskam. Ndodhe Serbi më haq atë terapinë, si kësh për nofla. Fatën Marina më kësh për kre. Edhe Fatën Marina ja qej një motër aty në nalë, kati tha Serbit që këtë person mas e ke kry terapinë për tonë, mas 10 poshtë, thëtë të mu, se unë do të e ka dorën shumë kështë, do t'ja bëja operacion. Një ditë edhe dytën, i njësha se derën qërë e kom pas minajmë në 9 ditë. Edhe pse isha i faracari i dimit, janari, i 9 dytës, zërë më dëkë mu, si isha kohë i shtirë, fëtë. Kër i ka thosë, Serbi ka thosë, ka dalë, tha thuja ti kolegës me shumë gotë, se jem të i qurë, të ja gjithë të në burë, të mjes burë, me ja gjithë të dhe ortopedin të atje. Po, ma shkërti dënë në sajna. Së do nësë të prangme, nëse u qetë shkolla që të ditë, u botëllovin Prishtinë, një pëllit që më patë arbu, vetëm 1 metë, e si ishin 2-3, një prangme nuk e di pëse, Vështë kur ata hjekët të dhaj. Ma kanë bobot ata ikin.
Që u tha katë, shkide katë mësh. Ka mja shkide notën, s'ka ka. S'ka në orët mbrëmës, dimni. Këmë boj telefon me Krastinësin si punan atu. Shurët më ishë më rrasë se vishin në 8.000 dhe poshtë, pëtësin për mu. Kur dojtë poshtë më që na e mota të fatoni, e kreva kontrolimin të akohë në një lasërimin, gjallin në vlaftë. E shopër me vetë për mu. Të të thash, shkelja, shatët e estët që misë kur të më këthejen. Në ta atakunën në rëfke Krasniqin. Shumë me kërë me ofërtina, në Kertina, e për të të miqë, unë të hinë kërë ka orë Serbi. Dejtoj, ta kusht ka thot aty me dalë poshtë. Se zare kështë pas dishme si a hjek policia. Atë kërë se më ka thot, në gjithë po. I lazi edhe ata pa më thujnë mësë në gjithashjon, në gjithë në herë. Unë gjithë në të përshëndete me tona, hini në zyre, unë poshtë, për shdyti, për të i më ka gjuhë një setër, kërës të isha në gripsën, shukën altë. Më ka gjuhë i setër shpinës, atë edhe të ta fedoraki si e një. Që e kebë një poshtë kolegi yti. Këna nejtën në 3 javë, se me gripsë më ishë me dalë, atë të që ja dollëm një qysh, kur dollëm në shkurt, shkova veta për vlavën të tja sërsajnë kumërtë në Gjermani. Kur në dëgju në erdlajme si ka dek vlau, baba i sylës. Unë e statë dhe të isha të ljargona. Thashtë e pa vërës të ljargona mas. U buna 2 javë gati dhe i sa erdë. E vërësëm, ja që të më të rëzinë, ja shkinim për shkop, komë që të në për ka që në kështë badion. Një javë dhe të lisë me dastonin edhe shumë në Gjermani. Mirë. Edhe i lërë me vazhdeni. Tani, kur je këty për i Gjermanisë, në Save? Jënë këty nuk këmë qare me lejme edhe një, dështu se na shqiptarët na i dhomë fore veti fatë. Po, ja dhomë hapë, dhe me thamë. E gjithë më nga delë kreqë. Në më të adhot drejtët, minë që si më rejnë mas një javë dite në Gjermani. Në banisë dlaftë. Lavi shtesë edhe një autobus i keqë, është dhe pa të. Ma po djali vlaftë e Shërmadani atje. Thët, njëstet në lirë e kanë lirë demokratike për prendim, thët kanë në klub 2 zbujt Bajram Curi. Thët kanë sëtë. Sonë të tha kanë dhe, thët edhe sa ko kërë që di si e ljo dhe je i plagës të kretët vetëm, mas e ki dokumentin për ligës demokratike, me në nëshkrim të drizrecit në jetë, si këj person i plagëst, ku do ishë jashtë Jugoslavisë, ka drejt për kujdesi mjekësore, ka nevoj. Thëtë edhe mas e ki që dokumentet, është Hafiz Gagica, është Bujar Bukoshi, Majran Tona, si kina pas si lidesh atje. Thëtë hajde lajmërë atje se nështë për kujdesë se unë s'kisha qara 5 paron në spitalë në Midajmë. Sa e Serbi ma kishë pasdo vishë formalisht dofmen. Me të thjeshtë. Shkum në të klub. Edhe a i krytoj klubit edhe ishë idejës. E ka ditë rastin të me. Fidan e ka pasamin, Fidan Krasniqi, e mora letër, që si në kepstu, që gjalli tha, jepja aty në krysi, që ishin 2 tavrina më nëllë. Më këshysin pak, ma që ishin në malli që ku u frikëshin të mije. Dhe një farë, njëri. Edhe i gjalli tha, ma që veset, ha pa thëjt kështu, Hafiz Gagica. Dhe fotokopje këtë dokumenta, ne i qënë me postë, se të edhe i qymë Kosovë në atë vervekuj për dhe ajo në vërtitas janë. Kështu shka të më thoi. Isha për të shkalli dërmu, isha mjetët e informimit të asaj kuë, që isha, si i kom edhe sëtë, si që rakorasti janë, a e thejtë të i vërkrejta, që rëba që mjekles të thuja të në pashalarve.
sa në këta dhe shkytëri, unë pa kam shaj, se që që pa të kaplu shqiptarët, su kështë që pa ikin, azidi, në përpredem të ashtë edhe musën në manali azidin. E që ato të që bashkë ato se, thashtë të ashtë e pak se. Mirë, e sa ke nejtë në Gjermani edhe kur je këty pas? Gjermani kom nejtë 92, 97. Po. 97-ën, kërë mund partia socialiste Shqipërinë edhe të merë, si Sali Berisha në ka qitë atë fatë merë. Pse në ka qitë Sali Berisha? Po në ka qitë, mi dahim se kur sa kajtoj, se arrej se Shqiptarë Kosova ishtë në gjak dhej, të të. Këtë prendimi, dërkomtarë të këtyn menën ka Shqipëria, tanë që theke këtu sërbë s'ka, thuj. Shka u bu kjo luftë, shkëm ta. Mirë, e ty u ktheve në Shqipëri mas pari? U ktheva në të shtatën, mërë lajme si e komunë atje, Recep Selimin, ishin dalë për anë, edhe më taku me këta Iranat, thash e bo më rah me orë, thash, muje, regjëse, sydëse. Vim të atë morëm ta ekstra të aty, dishka, thash, s'ki nevoj njëherë, thash, po, unë s'desha me thotë që isha qashje dhe s'dekshëm, po mi dajem, një nëzërë, dashuria e vetë, dhejvë të tonit, të shqiptarëve, nuk janë tonë njëjtë. Unë desha vishë të isha më mbritët të kush pa po, dhe të isha të jam mesin e ty, se isha dhe në kohë gjatë më shumë. Në të statën heqë, në azem syden, me si të falë Gjavet Zekën, si të ashtë Zekë, theshin për Gjavet Halitit ashtë. Ty bajtarë, pak me ta, si të ashtë ty Benedit ku ma vese Selimi. Të kanë harru krejt? Kon, po nuk besaj si din që i gjiste kun. Po dhe s'ka problema e punë, visa disi e ku morë veti e ku morë këta, thash si mështë të mvje punë, mështë të mnadit të zoket, për pa ditë ka ju në gjallë. Në të shtatën, apet më vjen muja, më vjen syda, mi vjesë edhe si e, në të tetën, masi më shkej ademi, e po është atonën tanë që një kuro dëtrua vetë, se veta kërkan Leopardin, ja me njësit policiore, mi morë një konvojt të armatimit, sa është adonë pa hinja të. Tha jo, tha s'kidej, tha, po ma bojnë dhe, ma do një djojnë në vlotë, tha s'kidej se s'të kanë thotë uja të morë, tha shot ishe që. As ma vjenë, tha jo, la morë pa mu, tha shi vadla edhe në. Hina, morë në një mund njështë e hina, dhe e edhe në lufta për prapë. Me nëllë ngosht të mërin dikëvqë. 98-ës. 98-ën. Elbasoni, 16 vjeqja kanë hinën, me thonën një 20 dit, 25 dit a hinë para meje. Kusha Elbasoni? Është djadi jema 16 vjeqë, se edhe i kështë dëshirë. Tha dhe me shkunën, me gjithë vlavë në reqë, edhe i shiri. Po është si, pa kanë qefë, tha shërreqë, mërë me hismishta pe i përndimi, se pa kanë qefë më këtina. Pej kufinit Shqipëris deri në Likovc, sigurisht ke ardhë kama, po? Me qa keni udhëtu? Pej kufinit Shqipëris, e dhe në Lëbirë të Hasit, kam. Kam. Pa, kam. Sa orë keni ecë? Këna ecë ofër 8 orë. Ofër 8. 8, 9. Tani prej atujt? Prej atujt, me traktore këna nërhu. Armët? Armatimin, këna zbejt në Lëbirë të Hasit, këna hinë një udë, kullë, në ka orë një kamion tani, atë këna vazhdunën, e në dalën, e në ardën Sfert Gashit. Në stacionun një shkollë, i shkollë bina Gashi, komandant atë, në i këshin pas shmangu dhe arme, e këna nejtë 2 netë atë a 3, se i shkën dalë punktit në Glajeva, këshin vedu sërt. Tanë që pejdi kur që këshin dhe i mërgu atë si mësini, dhe një për Berish. Me kanë një kanë atë kujtojnë shokët me cilë që hymë mërana? Shokët më kujtojnë Leopardi, që i kanë të atina, si u hes i policisë. E amnin se ke ditë Leopardit se janë shumë Leoparda? Ja, janë një i fushë Kosovës. Leopardi kështë pas të dha i gabim pak se dha i patik në 88-ën. Ka ikë? Me dëshok i ki, peja brinje,
edhe për Shqipëri. Për çta dhe se veç unë njëja 4-5 leoparda. Po. Valloj që ato që gjovë sigur gjatë, 4-5 që ato Kaj të kampi, Fush Kosovës. I fush Kosovës. E kom ditë edhe amin në gjëna, po e bojnë vjetë që... Po e din në opinioni. Mirë. Edhe e vetë e din. Në rregull, e me tjetër kanë me kanë një kanë? Me ato t'jefshë me kom pas edhe një shresht. Ta qarjevës Sabit Rahmoni, i vlajt të t'i dëshmorit, Ismet Rahmonit. Aja kome. Kur i një ardhë në Likovë, që i një ardhë në shtabë? I në ardhë, bas po e armën, i këna qudën në Tërdevës. Të Daut Halilaj. Që i është edhe i dëshmorësët, me gjithë 2 djemët. Ato i këna shraku konvojnë në armatimit. Të nësim këna armën në Likovës. Mirë, Baci Vesel, do me të pytë diçka rreth shtabit, tash krejt liderët botënor jënë konë Likafës, jënë ardhë, kanë bisedu me u që kë. Atë do këtë ty se është marre e përmbi marre këta jaronat të luftës që kanë lënë atë farveni shkret atë ndërtesën në shtabit të që kësë? Miljahem në kopahije i që si ma këtë rastit të ashtë edhe të shfryjnë a pak, se ti mund s'ka pak, po s'ka problem, po edhe për ata në kom qare pa thotë vërtetën. Në nduft, ishëm dhe nduft, edhe më zgjedhen si kompani, si komandanti, e që asaj kompani që të në shtarve. Po, që të 16 vjetë që pa bon, 17 me dajmë. Tashtë, jo gjuna, po malkim, është malkim, nuk është Vishlikovci, nuk është Vishlikovci. Sigurisht, është Aqareva, është Abrinja, është krejt, po... është malkim, me dajmë. Se unë nuk kom qare, as kom pas qare, se tashtë dash të thëjnë ku shtu, dash dhe të thëjnë ashtu. Kom që pak me shku kariteti. Se hamna me të në të gjendi Likovci, dhe dhe dikush, edhe sidhen, unë e para unë, me të ndere, me firme, me kretë. Edhe dhe diqyës e desi mazdojë, si kërkush këse këtë spidin. Edhe në këtë gjani jenë me të familë të dëshmore, shka ma keqë ti. Edhe këtë gjani jenë me të martet e luftë të sorti, Minajmë bojnë pazar lashe me viktimat e luftës bojnë, me dëvranit. Shkojnë bojnë pazar si si shkapadione, kur do mi mor një pojën në Evropë, Serbia, ti bjerë një 5-6 kufuba. Kur do mi bojnë dishka tjerë për vetis ata, do të mi ditë, kështë zbulum do të trupa. Po, kështë po, se na për ju një mojë, për mi mor një pojën, ata për mi mor një drejtë në Evropë, jasë një, për të minjën e vetë. E këta tonë, kur përdojnë pojena me bo, po. E këta tonë, kur përdojnë me bo pojena dhe këta në fushat, spilshujnë pe goje. Shka është interesant si unë e tarë si jeri, si s'kom qare për e cekë, si më shtu jesë borsh, që asaj kompani stemi, kom pas tjerë afer 200 ushtarë, si më styjes borç, si më kanor, e gjistat më kanor në qaje për me morë pjesë, për akti mujtë me morë në komision. Verifikimin e veteranëve të luftës. Nuk po ta qarë, mi dajmë, se kur i posh, e i konstatova si edhe ato ka pas loj, e kom thirë komandantin e batalionin që i kem posh, batalionit po, një miftardanit, i kom thoa, a pa vjetë dhe i fidjon menë se jem një shiturë, tha po. Tha, se të njështit kështë morë në në 8 ura këtu. Tha që piset që të gjithë po. Tha shbo mu të folë aty një arona. Se nuk më i vinë komision. Vetëm e vetëm, ta është dëshmore, a di unë. Ta është përshamë kur të komune dëshmore, pak si dëshimt, nuk u zemi përkra me mujë krasticin, me një pintem. Jësë me ideas kodrën, jësë me këtë jararin tjetën si të majinës.
nuk guxoj, nuk kom shpirtun me atu atina dhe me ja krahazu, me ja qitë krah atina. E dyta tash është e vërteta invalid treshëm. Së mneje gjoki mune. Gjoki jam së mneje të është. Kur komën aty treshëm, më janë nëshun aty, më boqevin, kose më qitë në krabet mu, si 3 kilometra më ka shkuj gjoki mu. Ka njerëz që jënë ranë mina mas luftën, plagos, vetë në përdarsma dhe jënë shkru si... Në përdarsma o dishka keq. Po. Është keq, aja si haneq. Po që ka karon mina. I takon, bre. I takon, se edhe aja o pasë e luftës. Okay. Po ato si se ka ro keq. Edhe u bojnë valid? Ato si se ka ro keq. Ka njerë si e ka vro. Ljopa. Dhe në valid tash një qitë krazumi, bon dishka. Edhe jem atë ku jem. Jem atë ku jem i dajmë, edhe shka është interesant më në burë. Si ndasht me i vërtetu, për shumë me ja bo verifikimin, për shumë la dasht që ty në shkajnë konën, qaj të urdi parë. Po qysh, të tash të qenë verifikim, po ta që para zjere e pështollën krejt, këni drejt në apliku, shdën jo. Pa, mi dajmë i pas në 70.000 ushtora, mi dajmë. Unë ta kësha shket Berlinë, se jo Sërbin. Do të me pas pak i tërë karakter. Do të me pas i tërë forcë. Do të me pas i tërë gjak, më s'këshirë mi abot bukën ati, të kërës. A i shko mirë Baci Vesel, për shembull, njerëz të vërtet të luftës, si ti plot ka, plot. Janë dikunja garantë din ti ma mirë, po janë dikunja 15 dhe 17.000 ushtarë të vërtet, ma shumë zdalin, ato e ditë fort mirë. A i shko mirë që ta me bojkotu krejt, me thonë vjen marrë me bartë librezën e veteranit luftës, kur... Jo ka ordhe. Shko mirë krejt ju me bojkotu. Jo pa ordhe, ja. Shoshtë interesant është, kjo, jo shëqatat e donin mas lutë. Po. O shëqatat e veteranit luftës. Po ti ka duhet, që 17 vjetë, ti ka duhet, të gjdo veteran, me pas sakt, ti mi verifiku, bashkë me mu. Ajo e larga saj që ka rështida me parë, të është pa dalim. Ma shumë janë morë me politik, a me mbrojtjen e drejta luftarve? Jo, larga saj se morë heqë aty. Jo këta... Ves me dollë që të mbe komunikata para televizorit. Këta e kanë privatizu shëqatat. E kanë bosë kur me pas dvetat. Unë i shënë kënin, ata i ranën për shemë, kush është kryetari veteran, kush është ai invalidve, kush është e dëshmore, e kanë privatizu su kur t'jenë të shpija vetë. Asë të të zgudza kush me hinë zjedhe, asë më më zjedhe kush unë, dhe të të maj. Pa qysh më në vlakështë. Hajde se ka qenë dhe një familjës dëshmohet, me shku me vizitu, hajde një skamnojnë më të mirajnë, po ti pagu është, po ti e ki moralin luftarak, ushtarak, jeni një shamë, numër në popull, duhet me gjithë dikujna, një jetimit, pa bje fjallë se nuk jënë ashtu, se në koqë që jemë që ashtu i ke punë. Baci Vesel, tani, po hynë pak rreth këtyne përqarjeve të mëdhaja që ka ndodhë mes njerëzve të luftës. Si pas mendimit tanë, a kanë ndodhë këto për parime, për principe, apo kanë ndodhë thjesht vetëm se s'kanë mujt me do tamam tallën me zvetjen rrugë për tendera, për interesat ndryshme, apo në rrugë për interesa kombëtare, që ta merr ty mendja? Pilajmë. Kombi tam dhe mjo këthy me plët përgjithsi. Për si jem kaq dopt, kur s'kesha besu mi dajmë. Kur. Për shamet të, letë për shamet. Mi dajmë sa vraset në ndodhen mas lufte. Sa jetim të metën mas lufte, mi dajmë. Serbi sa kon këtu. Lutna. Serbi sa kon këtu. Nas jem 10.600.000 një kampë. Na jem një grështë. Ka duhet një rokë punës.
Jo për qamë, s'ka duhet me rrugë shteti, se shteti o shpi. Si shpija jote. Se më konë prendim pak e... Bashkë si shpija është. Shpija është. Veç akoma kiamet në dënjot se njeriu me vjedhë shpinë e vetë? S'ka, kërkon e kur vjedhë ta e shpi, ma 2 mirë si s'ka gjatë atë. Pa që je. Ose tjetëra, edhe e shpi, me mashqit vetë si, gjithmonë unë si në shpija kryesore dhe e menëshin kush me kozë shpija, si osi menagjeri mirë, si di halët e rëvet mirë. E kanë zjedh njërin kush din me qitja shpije, me që u të mest, me që u me familje, ka pak të ka duhti të rukë, se jo vish kusht të afruat. Unë bjenë në një fjallë e popullit të ishin, e vërtet si ka full, tita e theshin atëre. Fadilit i ka thotë të ishin të adhonë republikë, shtatet, katën e të të. Po s'kini të kodër. Po si dhe kjo, shiklu në 21 milion, këtë vjetë që i kam, është pak. Një të nësanë për thojnë të hujtë. Ha? Ja të hujtë s'ka të fajtë. Jo, të hujtë për nga thojnë neve, s'po dini me bo shtetë. Ja të hujtë tjetë, që të kush ka drejt me thonë. Normal, normal. Aja rani, arda ka bët vetën, Absolut. se s'këna mujtë nga vetë me shtehu, ta është e kinje tjetër, po ti s'ke ditë me menagju. Qa është? S'ki menagju. Që është dhe me menagju ti? Që është minajmë? A u kapën Baci Vesel që ta shokët tu bashkë si mini me Bretkucën, bashkë me kritë lamtakomin e Udbes dhe të Beogradit? A i kanë bot dostat matë mëla, i kanë fut në për institucione? Apo pytja e ashtë kritë e gabushme? Qësa gabushme, thë jo, milajmë për ranë, nuk kanë që ashtu heqë. Më rajnë, milajmë së për mëjë, të për ranë, po... Lere është të e më s'ko? Jo, së bëjmë, rajnë, se së bëjmë të për ranë, se... Se pe thamë të vërtejten? Dishka ka. Me, okej. Ja, ka dishka. Më bja shumë keq. Më bja shumë keq, minajmë se ta thëmë një shemë, nuk pa thëmë se ta është shteti që shtetë, edhe qeveria e Ashim Thaqit, para 7 vjetë, më ka caktu e ka caktu datën 30 dhjetor, 1991, rrethimin e porta dhe bjasharit, pe atuajt me kom veteran të luftës edhe invalid të luftës. Pe atuajt e ka caktu vetë. Për fatë, jo si më ka caktu mua Ashim Thaqi. Mu më ka dhonë gjithë këtë respekt, mu më ka dhonë dhe bjasharit familja ti. Se mu kërkus më ka dhonë, a zotis më ka dhonë. Po, ku du me dojnë atu këtë ti, ndëgjoj një trangjistor më stufte, isha të nejtë të një kushe i jemi, një farpadrumi me gjithë djallë dhe ishë u qumë me nëgjes, i kalë shumë, në të njëtën, në 99, thëtë nesër, thëtë të bëjmë për kujtëmuar për celullat e para të qëkës. Me 30-12 në të njëtës, thëtë, e mojmë thëtë salën në kulturës, thëtë, Skënderaj. Shka është interesant, që aty kisha morë plaktën. S'kisha ftesiq. E mora një shëk. E mora mas mori djallë në mi, sa t'i shmetin, thashe, e pa të morë një glas me njerë. Thashe, pa da që dhejtë Skënderaj. E kishëm një kafe që aty tonë, të spitali. Thashe, dojmë shku me pisa dhe shtunë, të me kësë shkëshëm, ishëm në kameranë. A mo mi dajmë, dhejnë 3 para sa bojë, së më ka pas morë gjumi. Më do kësë pa më qërë, a i farë, dysheki për pjetë, s'këshëm në për dyshëm ratë. Hajde, thëtë, dhe i zikofë, nuk ka shku më rrugës edhe mi ftarë, që i min thashmet, ma e këmë natë, me mustesi, ka dhe mustesi këtu si më noja. Edhe thashmet ma dhe këto, shku më bashke, papim atë, kërë bu ka gjysë 12, beta ma që më shumë, dhe në salë, pëse? Thash qështë më rejsh, të bëjmë për kujtimorë, për natën njëtën me. Thash të kanë të jetë, thash ju, po tha nështë ta stalion me hi, thash o t'i ideale a ishë, të bëjmë për kujtimorë, për tonë poplin, nështë ta, u të të cinta. Shku me henëm dikun ka mesi salës. E ma da gashe, këtarë,
Ma da dupe ka do po tash pa dagose. Samia, komandanti i të Mekës, e morën fjalën, bresje janë zënë dikur ngujve se serimin absolut. Po s'ke gjona se a dojë edhe Jakub Krasniqi. Hyç. Shabashonja, Indjeri. Heq, sa e kishin harru, aty. Aty në sushit. Aty në sushit për po ushit për bo këtë në të minë aty. E lojton veren. Po vazhdo ti. Pa vazhdo, janë është. Qërë ushit për të molle? Kura dojnë, gani koci, deputet ishë. I pesti e gjorësi dule. Për fatë mija the kena pas 2 plagun letë. Edhe besë që që vetën si tonin ko atu, si asë jo sa ko kull plagun. Po thë plagun letë, po të shku e mërë kësim ko letë arona. Po, ban betë kanë kontrolu. Pa thu kësim ma kanë dimin e pare shka ko kë. Qa ju përmeni? Pe bëj këtynë të thashë, valloha, ja marë fjallet, njësit vetë, thëmë veti që më gjallë. O, shumë, mo thasë që tonë, që i fati për tonë jashat, ljulli, këti që. Thash, ata nuk kanë gjotë keqë. Po që ta gjenerolet me porë, thash, e bëjnë tashtë në mëre. Jëmë dojë të bina më denë, se ti që së ki marak për pështigi, tash e halal. Po. Dojë të bina për të rastat organizatorin nëshë. Ga një hadejsh të funë. Për të rast të shkollë të të dojë, para popë. Thash, fjallin një 2 minuta. Tha po, e në zërë fletuar, tha që që jam e vesel selimi, tha jo, mësë jetë këtu jesë, tha që ja 2 minuta këtë pa fletuar, tha jo, që ta, si janë këtu, tha s'ka nga i aty, ma këthej shpinin. O, Allah, vetë me veti. Se të nol gania. Se të rëshën, se ka nuk është pra me. Ka prek njërin shpinë. Kuj bikëshu një me mjekër, unë se kësha. Për që ta së mërshën tani mu me ju dhejtë, se më thëshën në s'ja e fjollën filon. Pa më prek një me mjekër, se në gjëfësha ishko murat musivë. Se unë në gjëfësha, si s'ka pas mjekër, në duke përdojnë ishko me mjekër. Mas të se ta shka ki, tash, fjollën, shka të thash ju. U këtyjaj, unë vishë preqa, i pas ka thonë zë dikujna, pra ata përpora kanë ditë si e ban fjollën. Ma shkur të që... Ja me hotër, ja me zërë. Ja, bënë që ato në tha se dishin që të pritjëm. Ai ta vese serimi ka fjallën, unë thash, po e di si vetë tjerash. Ju kërkoha falje solës dhe publit. Thash, po nuk po ta qare. Thash, pa donë mi a thonë një të vërtet, thash se këta pa mirën me ata që jenë dekë, që jenë vro. Mjerët ata, thash, për konin shu. Thash, e këta, dhe të flose, shqyqër ata se di shka ju ka bojta. Ja ku më thonë me 3 straj. Ja pas ke qëllu? Thash, mas lufte direkt. Ne men gjimtyret mi, thash të leje kërkon thash me fuhet, a letarën se sa kote unaj. Se që shumë kojë plagëst. Ish letë, sunët më më to kërkosh. A sunët më klasifiku se sa ko me mu. Thash s'po ta qoj pa mor fjallin, ta dhe t'habiten mas shpia shkive shtyret sërve. Thash e mas pupan benzinit, thash halal. Bohu, klasa, tonë durin porën, të nomin i poshti do da ne për dhere mo presmi da jem. Shkun. Me njëherë vitin tjetër, mo, qëfar ftesë, ne, prisha kretën. Vitin tjetër, të është e bënë paradat, të bënë komunja gjithë veteranë që atë ditë, dalin e janon i rreth, të përse, ne. Kur pa më të një unë e të, pëse s'pavje pa që të është ftesën. Si jem nëmë kështë si veterani, por në jasë e ditë. Kur shpiju pri një u tha, kur tha, Azelju Shtoki. Shka? Tha Azelju Shtoki, tha, veterani, du, se sta në pri një pojë, maj shpikëse. Poj, a i natë 8 ja për dhe natë 2 që kanë qitë bezër, se aja sekretari komitetit, në s'kënoj. Të dhe të nishën e maju në men. O, ti man men, për ti si unë se man. Jo, e vërtet. Unë e maj men, si shumë tje, kër i nërë bliret ma zrasis të herbjes. A beso si e nërë dhe në rastin e të herbjes, në të njëtën, mi që durët, mi shti gjept, mi që durët, mi denu për zdeknin të herbjen. Për shambull, e shofën e të demonstratat e të dhe të nishit. 2 kategori i ki që flasin. Kategoria e par janë njerëzit që lidhje s'kan me demonstratat e të nishit e flasin, edhe grupi 2 që flasin janë këta që i kanë denu demonstratat e të nishit edhe dalin e flasin. Qashtu bo dhe për luft.
A? Dëshka ka. Po dhe. Jo, dëshka ka, se nga ka dzëmë si kom kush jetë, më tash si kom, kem ka dzëmë në këtë shekull, s'kësha besu kështu si dhe të... Thëmë në dëshka tjetër se s'kom qare, këtu. Më njëherë mas luftëm i najem. Shtetet islame, para luftë dhe gjatë luftës gjithë bod, në kanë zhjeni. Jem në shpitar tonë. Edhe gjithë bod kanë intervenu në kohën bashkume në prendim si mos e sërmoni Sërbinë se o shtetë suvran për punë tyne. A është e vërtet? Shumë e vërtet. Nga mje ta shka ban qifti janë për shumë. Si pejgamber Titon edhe Miloshin i kanë pas. Të nga tjetë. Qështë. Nga mje ta shka për si jom qasi une. Qifti janë të është. Si më konë lufta për dishka. Shkoj, e bi hoxën e marinë, cënë midis marinë e bi gjamin. Atë hoxën e Elbasanit. Ka ako, Po e Elbasan, po e morën me ta në vëllaja 3 muj. Po dikush pa thetë është Dek, serba, dikush e pa kanë thetë. largu. Po s'pa di ju në shka është po. E kanë prunën vetë. Se veja komunale ka prunë, se e vetë së zhgudu me mbaru ato. Dikush ka prunë. E ka prunë ato, 10 djetë sa najti, ti qërë diti me thminj, me familje, përshka për një zalogje se për një zetes. Unë si shqiptarna, si këmpë. Gjdo qysh, gjdo këthes, gjamiat, ti maru tash të livora, tash si pishume dhe vetë jendojnë të ajaronat, si në qëtën edhe hije në zezë, si kështë në që këtu në luft e ka po fetë, e shkën njësis atje, shkujnë atje. Mësë menojnë, dhe këta menojnë se dim në ka kanë burimin e ta. Po mu më gjej noti, pse Serbia bët vetën ma mirë se kur ishtë të vetë, si tasht e bët se kur ishtë vetë, tasht Beograd, tasht ma mirë e zëpun të mjes meje se kur ishtë të. Këta menojnë që se dim ku ma burimi i kontributit të tyne që pa morrin e pi mashtuin. Kjo burimi i Rusis e i Serbis. Se në luft këna thonë, nësë në interesën, na jem fetas në qenojnë. Qenojnë në tu, na qenojnë si kompë. As jem Palestinë, as jem Siri, as Afganistan atje shka patojnë atje. Unë i kom edhe këtat besimit të kështirë, po i kom mitë, jem gjakut. S'kam ty, unë i tham veti shqiptarë, me gjitha të bashkë. S'ka nevoja mu morë me kishtë në ashtë. Se këtë bini e kom për e në verhoqë se e adorej, e kom adoru, edhe tasht, edhe aj që jakonën, qaj që jakonën, më dojnë apet puna ma mirë të aj, se vetë shtaj u ka bëj, tash mas të uftën. Dhe më thonë, Enveri, po jetë lulle dritë në krasim këta mas Enverit që kanë boha? Po qësh nuk jetë, tërë të milajme, qësh nuk jetë ashtë. Për shka pa tëmë si une që 6-7 vjetë jem i shgënymë. Po kupton, pse? Ta ka të zëvish një shemë të regaj. Isha si prefektë më zjedhën ka të unë një herë mas të ukë të bidi. Pas ka në gjohë pa vjetë, bërë edhe në ndihme të patë. Se adhoshin në vejlis, pa i adhoshin një mashin vetë, i kanë shqitë. Unë zjohë që aty prefektë si janina. Rama Dagoshi mi dha 10 shpija ta, mua dhe prekozit ta, mi maru djegne. Në qërje. Po, fojnë, mirësi si ma kesh mua dhe dani sa koj keq, mi dha dhe 2 shtes, mi boni 12 mua, jashtë lizi, unë 2 pija i marek ato. Sa vesen tha dhe ty ta ka një. Unë, këshë, me të drejtën në shpis, kësha po një plebët një koshejni tem një djali pis, i boni e 2 dhoma, që të po isha unë pak, isha vis me djali me një re, tjerë të kisha në Gjermani hale. Ma bora ma Dagoshi thëtë që dhe që të paslim të numër 3 dhe ty, se ishe me qashtë për shpi. Sa shë ma danë, vijë mija, fa njësë. Sa shë për qitë shpi, mu, thash që më t'i mu njësë, se kom venë një, kom mja 2 dhoma, një kojë dënë. Sa shë më mja qitë shabasylës. Ta që aje, se i ka thmi në tonë për martes, janë nër 2 të aborët, e ka dhe tu pak,
Thashë mjaqët ati, vesen, sa për ti, je invalid i lutës. Dan, ka dalë mësë më gotë. Se popli ka nevoj për dikon. Kjo të ka nevoj për njës. Si adin hallit njoni tjetër, të midajmë. Edhe kom hjekë. Po mirë. E pas këni aran, Po. në brin, njëtin sen e ka bon, besoj që e ki mik shumë në gusht, Halil Therën, Halil Po që se kom mikë musht, po e kom edhe gjithë shka të Halilin. Unë ja kom që një organizat Zvicrone, m'ja maru shpin, nuk ka pranu, ka thonë shko marrë një dikuj tjetër, ashtë ma nevojlisë. Po e di, është jaran, është luftetari fort, ako familje fort. Po general është me meritë, ta shiru në lapt. Ta shiru mas të juve. Ha? E di, jone. Po bre veç troll bre bacile. Pa mirë. A i një troll, a i një budalla, pse a? I në ra një farë, nga mirë, më dajmë. I në ra një farë pozite, nësë pa thëmë si jëmë qësi, si pa thëmë, si mësë pa të bëj qefin unë të ju, asë vetjas. Po e shë Kosovën e tërsi, ku da që jëmë si këmbë, që është më në bacë, dhe njës, atë që kanë duhet me kohë, pak si ndeshëm, pak si komtarisht fort. Si janë kërku? Pak si ma ndeshëm, pak diska, pak mi kanë një onës, të atë të. Qa kime bo tash, po jem qashtu i ke mundë. Qa kena me bo, po më pytë mu qa keme bo, me full, bili me thotë vërtet. Ja, me full, tash të për sta, ta bi për një, fali me ndërruar, na? Si tash e di pak si, ma kinë zi gjokin pak, po, ata e di që është dona unë tash me ata e ronat, po, më stet kush, si, nuk piti popli. Merisht, apet të mdek rrugës, sukur në të dytën, tretën, në përqeki, apet është. Për Serbia e në zash ma keqë. Ta është Serbia të ti kumë ju, ko më dollë, po mos t'i do, që i ka dush. Këtu a se këna ditë, na? Se këna ditë fukra Allahina? Që është ditëm, mi fa një fabrikë, si zastavën që e këmë posë. Mi shit, mi hekë shka ka pas atua, i ka bet, me milione i ka bet ati prenarit. A s'detëm ato. S'detëm i thot kjera onit, vesh nëse va puno. Me shka të mosh, vesh punëtor më s'pi heq. Ku këna menu në kështu? Mos t'ju jesë bërsh, dëshmorën paljatës. Vetëm një kuptuhet ashtë. Vetëm një. Vetëm basim nësër kush jeti, shka bone për ata dëshmorë. Mi disloqë. Doj me du të ndirë, me morë të ndirë, me maru në mërinë. Doj mi që atje. Të ndirë bas të ndiri. Betoni kretë, ata janë apetje në shemë kretë, orë mi dajnë. Qysh me du me gjak? Ku i kanë shukët ata? Ku janë ata pasarës tyne? Ata e ndekë për zgjallë. Hajde për hajkroft. Falemnderit shumë. Ndëruar të lëshikus, kështë e rrëfimi ekskluziv i njerit prej bashk luftetarëve të parë të Adem Jasharit, Vesel Selimit, nga fshati Aqarev, komuna e Skenderaj, njeriu i cili ishte plagosur në betejën e parë në Prekaz dhe njeriu i cili ka qenë drejt për drejt në luftën e fundit. Folem për shumë ngjarje, do rikthehemi prapë të martën e ardhshme, deri atëherë natën e mirë shqiptar kudo që jeni. Natën e mirë sidomos ju të dashur mergjimtar që e doni pa hile dhe me zemër atë dheu në juj Kosovën dhe krejt trojet shqiptare kudo që flitet shqip. Natën e mirë.